Koordinatori nacional për kulturë, rini dhe sport në qeverinë e Republikës së Kosovës, Recep Hoti, gjatë qëndrimit të tij në Preshevë dhe Bujanoc, kanë nënshkruar memorandumin e kreativitetit kulturor, diturisë dhe sportit me përfaqësuesit e dy komunave, Shqiprim Arifi dhe Shejb Kamberin. Është një program në të mirën të fëmijëve tonë, i cili është na ofruar nga ministria dhe të cilën jemi dakorduar që të marrim pjesë edhe ne. Brenda ligjeve që këta këtu i kanë shpresën që këta të ecin përpara në drejtim dhe do të shëndajmë në bavë që në zonë si tjetë krye agenda në rajonin Ballkanik dhe sidomos në Ballkanin Perëndimor, që është një çështje e cila lidhet ekskluzivisht me arsimet dhe arsimet që ndron mbi gjithçka, po dhe mbi politikën. Memorandumi parashet që në kuadër të këtij programi pjesëmarrës do të jenë edhe nxënësit e Luginës së Preshevës. Komuna Bujanovci me kënaqësi u bashku këtij programi dhe ne shpresojmë që ky bashkëpunim në kuadër të projekteve që do të ketë koordinatori i veçantë respektivisht Ministria e Arsimit në Kosovë do të tregoj, shkollat e tona do të tregojnë sukseset e nevojshme të jenë konkuruese në mënyrë që edhe nxënësve tonë të jenë mundësia që të tregojnë diturinë. Bashkëpunimi sotshëm me Luginën është një premtim që ne kemi mbajtur. E kemi shpalos në shtator dhe tash të takuar sërish dhe kemi bërë dhe hapat konkret. Hoti, lidhur me projekte nacional, është takuar edhe me kryetarin e këshillit nacional, Ragmi Mustafa. Unë i përgëzova dhe i falenderova për angazhimin në kuadër të programit të ri, në këtë program që i është dedikuar rinis dhe më gëzon fakti që i kam përfshirë edhe shqiptarët e Luginës së Preshevës për kasje shkollat e Luginës së Preshevës në këtë program. Gjatë qëndrimit të tij dyditor, Recep Hoti ka takuar përfaqësuesit e të gjitha partive politike shqiptare si dhe të disa shoqatave jo qeveritare, ndërsa në mbrëmje ka organizuar një dartë të përbashkët. Gjersa nemi një, për interesin vital të popullatës në Luginë, të qenë njësë sa, dhe interesit e sa jo në të qita interesit e Kosovës, atyre perspektiva jo në jashtë e zakonqë. Koordinatori Nacional për Kulturë, Rini dhe Sport në qeverinë e Republikës së Kosovës, Recep Hoti, gjatë ditës ka qëndruar edhe në komunën e Medvegjës.